Umblodh sot Komisioni i Ekonomisë për rishikimin e buxhetit 2022 ku parashikohet paketa e dytë antikriz. Ministria e Financave Delina Ibrahimaj tha se në dispozicion janë 6.1 miliard lekë që do të përdoren për paketën. Ky akt normativ i përgjigjet krizës e energjisë dhe të çmimeve. Fokusi është akomodimi i mbështetjes për kategoritë. Synimi është thirrja në kohë e paketës për të përballuar rritjen e çmimeve. Janë 6.1 miliard lekë që do të përdoren për paketën. Ndërkohë kemi rritur pritshmëritë për të ardhurat dhe kemi ulur pritshmëritë për deficitin buxhetor. Rritja ekonomike për vitin 2022 do të jetë më shumë se 3.2%, tha Ibrahimaj. Shumë e bukur për të qenë vërtet, sidomos po të kemi parasysh paketën e parë të ndihmës. Në të përfshihet ndihma e papar prej 3.000 lekësh për çdo pensionist, por askush nuk e ka marrë ende. Shpeshherë mediat kanë shkruar që jo vetëm shtesa nuk është marrë nga pensionistët, por edhe pensionet po merren me vonesë se shteti nuk ka para kesh. Përfshihet në ndihmë diferenca e çmimit të biletës për transportin qytetas dhe ndërqytetas, por kjo nuk u reflektua fare në xhepat e qytetarëve pasi çmimi i biletës ishte tashmë shumë i lartë dhe mos rritja e mëtejshme nuk është se solli lehtësim. Megjithatë, shpresa vdese fundit e mbase me këtë paketën e dytë do i takojë edhe popullit ta ngjyejë ndo pak kafshatën e bukës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.